gjithçka bëhet në planet ndryshme. Pra, majoranca sot ka dy plane. Planin e parë që ka të bëjë me ndaj elektoratit, ndaj opinionit publik, dhe që padyshim që është e cënuar në aspektin vizual, por edhe moral në sytë elektoratit, lidhur me çështjet e nxehta të korrupsionit, cilët po i ndjek spaku, dhe në planin tjetër që ka të bëjë me opozitën. Me këtë opozitë është shumë e qetë. Po. Pra kemi të bëjmë me element të ndryshëm se si i qaset problemet. Problemi kryesor ka me elektoratin e vet dhe me opozitat me, nuk e ka. Jo me opozitën. Me opozitën është ndjeshme. Opozitat, ja. Është e kuptueshme dhe Albi e thotë këtë gjë, që procesi që po kalon dhe do të kalojë më tej opozita shqiptare nuk është kaq i lehtë, por do kohën e vet. Dhe kjo kohë dhe nga mënyra se si po operohet, po zgjatet në kohë mënyra se si mund të riorganizohet opozita në vetvete. Dhe nuk flas vetëm për Partinë Demokratike, po për gjithë fashën e elektoratit opozitar, i cilin vetvete nuk po gjen veten ke ky faktor politik cilin aktualisht e përfaqëson. Dhe pa një ndryshim, qoftë të ciklit të politikanëve që përfaqësohen, sepse edhe ai është një element shumë i rëndësishëm. Ka nevojë për ndryshime thelbësore. Ndryshime që ka të bëjnë qoftë në imazh, qoftë në frymëzim, qoftë në elementet e tjerë të diskursit politik dhe të reformave të qarta çfarë do të ofrojë për nesër. Deri tani nuk kemi gjë tjetër veçse përsëritje të njëjtave teza, të cilat janë shumë të vjetra. Dhe ajo çfarë mund më bën përshtypje është edhe formacionet e reja politike, të cilat duke se kanë dalë për të përfituar nga kjo situatë,